Sot në shekullin 21 jemi në një pikë ekuilibri me dijet që kemi ne për këtë pafundësi, pafundësi fizike, do më thënë në pafundësi të universit, por edhe pafundësi në të voglën, në pafundësisht të voglën. Ato dije që shekulli 21 i ka shumë të avancuara dhe që një dietar, si për shembull Aristoteli i 2300-400 viteve më parë, do t'i kishte dëshëruar, po ai nuk i kishte, nuk i dinte sepse nuk ka as këto 2000 sa vite zhvillim të dijes, as instrumente që kemi ne sot. Dhe megjithatë, edhe në ato epoka, ai diti që të kategorizonte infinitin, për shembull, në infinitin potencial dhe infinitin aktual, që janë gjëra të cilat mund t'i gjeni në libër. Unë i kam, me qënë se janë edhe të libër, unë i kam renditur pyetjet, sepse gjithmonë është edhe pyetja jonë që a e kapim dot ne këtë të pafundme, arrin mendja jonë që ta kapi të pafundme. Dhe pra, a është e pafundme bota, apo është veç një strukturë gjigante krahasuar me për masat tona të vogla dhe diku mbaron? Si mbaron, nëse mbaron? Apo ka universe të tjera që kur do të kemi mundësi t'i eksplorojmë? A ka patur dikur një fillim? A do të ketë dikur një fund? Apo bota ka qenë dhe do të jetë e përjetshme? Këto përgjigje i kërkon edhe Marina e romanit tim. Është një vajzë e heshtur, e ndrojtur, se po i shoh shumë të heshtura të ndrojtura, por e vendosur dhe eksploruese. E ndjeshme, por guximtare, dhe është racionale, por jo aq racionale sa të mos i vrasë të gjitha mendimet e saj mistike. I kërkon përgjigjet për të sfiduar ato fuqi të cilat pa mëshirë ja morën të jatin në fundin e një sëmundje të rëndë. Dhe pafundësia e tërheqë si ylli polar dhe asaj ja beson në orientimin. Marina njeh dilemën mes forcës dhe pafuqisë sonë për të kuptuar infinitin. Jati ka qenë historian, Maxi, në libër, dhe studius i rilindjes europiane, i dashuruar me iluminizmin, në ato epoka të mendimit që solle në jetë infinitin, për mes Isaac Newtonit në shkencë, Descartesit në filozofi, Blaise Pascalit në refleksione, Giordano Brunos, në kemi të gjuar besat, në teologji, apo Giacomo Leopardit në letërsi. Marina e di se në mesit konsiderojë mëkat brapimi pas pafundësisë. Pasi kështu njeriu mëton të hyjë në konkurrencë me natyrën unike dhe absolutisht të pafundme të Zotit. Kështu ishte ideja në atë kohë që ti nuk duhet ta kërkosh infinitin, sepse ti po bën një mëkat, se mendja jonë nuk është ndërtuar për të kuptuar gjëra të tilla. Por Marina kur nuk stepet dhe as nuk liget, e lë veten të përpijet në vorbullën e ethe së pashuar të pafundësisë, ku janë përpolitur të gjithë brezat e njerëzve që lindën e jetuan ndonjëherë në tokën tonë. Marina nuk rresh në përpjekjen për ta çuar mendimin aty ku ndodhet jati, ajo mistike në këtë rast. A është ky misticizëm? Unë besoj se kaq misticizëm mbart secili prej nesh. Ky misticizëm lidhet ngushtë me prirjen tonë drejt pavdekësisë, që secili prej nesh e kërkon. Dhe kësaj cope infiniti i shkon ngjyra blu. Prandaj ka emrin Infiniti Blu, por ta shpjeguar tamam duhet lexuar sepse ka shumë argumente dhe tash sot s'po i mbaj kohën me këtë. Është edhe Dona, një personazh tjetër i romanit, ajo është mamaja e Marinës. Është astrofizikane e sprovuar, kozmologe me shumë talent dhe guxim. Studion një lloj rrezatimi të kozmosit që ka buruar fill pas Big Bangut. Quhet fondi mikrovalor kozmik, është zbuluar në vitin 1965, është një nga zbulimet më të bukura që kanë bërë njerëzit. Kurse Dona nuk e doi infinitin, është fizikane. Ajo është për Donën infiniti është vetëm një mungesë për sosmërie në ekuacionet tona. Gjithçka që ne kapi me shqisat tona është e fundme, është si thon ajo. Infiniti lind sa po fillojmë ta mendojmë. Por a ekziston në natyrë apo është vetëm prodhim i shpirtit e trillimi i mendjes? A i korrespondon në të vërtetë një realiteti fizik? Të vërtetën Dona mund ta kërkojë vetëm përmes shkencës. Ajo dhe gjithë fizikanët e shekullit 21 guxojnë ta matin
infinitin, në fojza, pra fuzojnë të matin për masat më të larta që ne kapim për mes instrumenteve tona. Sa larg e sa thell ka depërtuar imaginata dhe dija shkencore? Këto pytje i thot me zërin e plot dhe të sigurt Marina. Është bia një shkencëtareje. Do të shkoj me libër në Princeton University dhe do të punoj me profesor Martinin, i cili është Nobelist dhe një nga emrat më të mëdhenj të fushës së vet. Atje do takoj dhe me Morganin, një fizikan i ri që zhytet në det për të kapur neutrinot e ardhura nga kosmosi. Edhe Marina dëshiron të mësoj të zhytet në det, të pluskoj në oqeanin tokstor, ashtu si pluskojmë të gjithë së bashku në detin kozmik të fotoneve të ftohta, gjithë në njerëzit, toka, ujrat, planetet, yjet e galaktikat. Por jo vetëm Marina, që është personazh, edhe Donna, Cantor, Henrietta Leavitt, David, Gabriel, Max Born, Albert Einstein e tjerë e tjerë, Giacomo Leopardi, nuk po i lexoj gjithë, janë personazhe të këtij romani. Edhe Lazgush Poradecik është një ka një pjesë prej tij, sepse edhe ai ka shkruar diçka për pafundsinë. Të gjithë këta janë njerëz real ose imagjinar që thurin ngjarjet e këtij libri. Në njërën nga faqet, mund të gjeni se si profesor Martini në Princeton University kërkon të angasmuj kolegun e vetë filozof, është profesor Russell, e ka aty në libër, me këtë shprehje i thot në një auditor, i thot, emri filozof, i thot, e mbana e njëri që mëson të tjerve atë që nuk e di vetë, sepse ka gjithmonë një fërkim midis fizikanëve dhe filozofëve, është histori e vjetër që përplasin me njëri tjetrin. Gjysh në kohën e Einsteinit që ka pasur një debat me një filozof shumë të rëndësishëm të asaj kohe në vitin 1923. Kurse personazhet e mia këto nuk janë të tilla. Ato do t'ju mësojnë vetëm atë çfarë ata dinë, jo gjërat që nuk i dinë. Ato e kërkojnë infinitin edhe në letërsi, dhe aty kanë gjetur Edgar Allan Poe, që ndoshta keni dëgjuar, dhe disa poetë të tjerë. Aty kanë gjetur edhe Giacomo Leopardi, një poet italian, nuk e di a keni dëgjuar, që ka shkruar poeme me famshme Infiniti. Edhe që unë e gjeta edhe pata dëshirë, me qënë se ja kushtova gjithë kohën ato vite, para një 2-3 vite shkri libri, tash do t'a përkthej nga italishtja, do mundohem t'a përkthej nga italishtja në Shqip, sepse duke hyrë duke përkthyer një poezi e cila është shumë mendim, shumë filozofi, kjo do më ndihmonte edhe mua për të në këto labirintet e poezisë, për të gjetur edhe argumentet edhe frymëzimin edhe fjalorin e nevojshëm për të shkruar këtë libër. Unë nuk po ja lexoj përkthimin sepse nëse doni e keni në libër, po ju falenderoj të vëmendje. Duke pritur supernove, në fakt të shkruar për mosha 10-12 vjeçare, sigurisht edhe të rriturit mund ta lexojnë dhe është shumë i këndshëm, se plet për një supernovë që pritet të shpërthej, realisht që pritet të shpërthej. Dhe ishte sfidë për mua, po thash do ta ndërmarr. E shkruva librin dhe pastaj e kam dhënë dy ish studentëve të mirë që janë mësues në shkolla 9 vjeçare, i thash lexojeni. Qose thoni që shkon, do ta botoj, por ndryshe nuk e nxjerr në botim se kisha frikë të nxjerr diçka që nuk ishte e përshtatshme për moshën e vet. Por ata thanë që shkon, kështu që edhe prandaj edhe ky libër do. Pata një habi, kjo afri mes një fizikanti dhe librit artistik, letërsisë. Në anë tjetër, duke u dëgjuar, keni një ligjërim të rrjedhshëm, mjaft të pasur, ju përgëzoj për këtë dhe parashikoj që dhe gjuha e librit do të jetë po aq dendur me metafora, me simbole edhe me kuptime të shumëfishta që lexuesi pritet ti zbuloj vet. Është në mungesë në letërsinë shqipe për fëmijë, por dhe për adoleshent një libër i kësaj natyre. Fantastik që e çon lexuesin nëpër masa të tjera jashtë kohës, jashtë hapësirës sonë, në udhëtime në planete etj., por nuk kanë aspektin shkencor. Janë në nivelin e aventurës për fëmijë. Kështu që më duket sikur mund të nxjis lexuesin edhe për ta dashur fizikën dhe për ta kuptuar atë në një kënd ndryshe nga ajo që ofron teksti mësimor dhe programi mësimor i lëndës në përgjithësi në shkolla. Ky ka qenë qëllimi, sepse duke parë nevojën që ka rinia për të lexuar diçka të vërtetë, sepse këtu është e vërteta shkencore, nuk është ajo aventura që thoni ju. Pra këtu gjithçka është ajo çfarë ne dimë. Jo gjëra që ne nuk i dim ose që kemi guximin t'i themi
në mënyrë të papërgjithshme sepse nuk jemi specialistë të fushës. Edhe unë nëse flas për mjekësinë, unë të them absurditete, ja lejoj vetes se nuk jam specialiste asaj fushë. Kurse këtu, kjo është specialiteti im dhe detyra ime kryesore është të them të vërtetat që kemi deri tashti. Por ti thuash në një mënyrë letrare, pastaj është duhet jesh i frymëzuar. Dhe unë frymëzohem shumë. Jam shumë e ndjeshme nga gjithë zbulimet që ndodhen. Më duket fantastike se si mendja e njeriu të shkaq e aftë, të kapi gjëra të tilla që ndodhin miliarda vite dritë larg ose që janë në thellësi të tilla që syri nuk ti kap, po ti arrin të krijosh instrumente të tilla dhe të kesh atë logjik që të nxjerrësh konkluzione, të cilat pastaj i provon në çdo gjë. Kështu që unë them që është, këto libra e kanë anën e tyre artistike, sepse kanë ngjarjen, kanë atë tregimin, pra kanë personazhet, kanë ngjarjen, po duke ne gjithmonë kufizuar besnikërisë të vërtetës shkencore. Ajo që kam, dy gjëra kam dashur të ja këtu, arritjet, një edhe personazhet që në të gjitha këto veprat e mia janë shkencëtarë. Dhe kam dashur që sidomos rinia, po kushdo që i lexon, sidomos rinia, ta njohë jetën e shkencëtarit. Dhe thotë, po ky që e ka njëri zakonshëm, pse të mos jemi edhe unë? Dhe pse të mos jeni ju jeni për shembull goca të shkëlqyera, si më thanë. Ju mund të jeni shkencëtarët e të nesërme, pa asnjë hezitim. Por me qënë se ne jemi banor të një vendit vogël, nuk e kemi atë. Na mungon ajo ideja që edhe ne mund të bëjmë me të vërtetë gjëra të mëdha. Vetëm kur ka përcjell kufit dhe bëhemi qytetarë të Evropës, atëherë themi po, tash jemi për të bërë gjëra të mëdha. Por kjo, ky besimi që ne jemi për të bërë gjëra të mëdha duhet të ta kemi edhe ju. Sepse të jesh shkencëtar është një profesion i zakonshëm, si çdo punë tjetër. Mjafton që ta duash, edhe mjafton që të kesh edhe atë formimin e rëndësishëm që duhet të marrë në shkolla. Pra edhe ky ka qenë qëllimi që atyre të rinjve të shkëlqyer të jepet besimi që mund të jenë ata njerëzit e zërat e mëdhenj të së ardhmes. Pse të mos jenë?